Ju njohim edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Ministri i Arsimit në Maqedoni paralajmëron se mbajtja e hapur e shkollave është prioritet. Jeton Shaqiri pranon se kriza energjetike paraqet një sfidë aktuale, por mësimi me prani fizike nuk duhet rizikuar. Ai tha se mësimdhënia me prani fizike është më e mira, dhe nga të gjitha statistikat dhe problemet që vënë re gjatë mësimit online. Me vështirësitë që kemi pasur vitet e fundit në një periudhë disa vjeçare, këto me prani fizike janë duke u tejkaluar, tha Shaqiri. Aktualisht Maqedonia shpalli gjendjet e krizës energjetike, ndërsa institucionet kanë paralajmëruar dimër të vështirë. Opozita e Kosovës i bën thirrje qeverisë të përqendrohet tek energjia që është sfida e vërtetë. Nën kryetaria e PDK-s i kujtoi ekzekutivit se kjo është betejë dhe jo luftrat imagjinare në kokën e kryeministrit. Çitaku paralajmëroi se ky dimër do të jetë më i vështirë. 2 në 6 orë është orari kufizimeve në mes të gushtit, kur niveli i konsumit është i ulët. Mund ta marrim me mend se si do të jetë dimri në Kosovë këtë vit, shkroi numri 2 i Partisë Demokratike të Kosovës. Ajo kërkoi të merren përgjegjësi për sabotimet e njëpasnjëshme të secilit projekt, i cili do të rriste pavarësinë energjetike të Kosovës. Fillimi i reduktimeve të energjisë elektrike në Kosovë prit me shqetësime dhe nga Lidhja Demokratike. Besian Mustafa tha se me këtë ritëm, me këtë paaftësi qeverisë, nuk përjashtohet situata ku çerdhet shkollat, qendrimet ditore nuk do të kenë me çfarë të ngrojnë klaset e tyre. Sipas deputetit të LDK-s, çmimet e produkteve bazë janë arritur me 14.2% dhe këtë dimër, familjet kosovare do të duhet të zgjedhin bukë të shtrenjtë ose nëse do të mund të gjejnë dru, pelet, rrymë të shtrenjtë për ngrohje. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Albin Kurti u ka kërkuar fuqive përëndimore që ta ndimojnë vendin të riambinësje për t'u bashkuar Bashkimit Europian dhe NATO-s. Kryeministri Kosovës bën thirrje të ushtrohet presion ndaj qeverive që nuk e kanë njohur ende pavarësinë, teksa kërkon dhe zgjidhjen e tensioneve me Serbinë. Këto thirrje vijnë pak ditë përpara se kryeministri Kurti të takohet në Bruxelles me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Ne kemi nevojë për ndihmën e aliatëve dhe partnerëve tan, Mbretërisë së Bashkuar, SBA-s, Gjermanisë, Francës, Italisë dhe të tjerëve për të na ndihmuar me mosnjohësit, tha kryeministri Kurti për Financial Times. Me një ceremoni zyrtaru, prit në Kosovë presidenti Shqipërisë Bajram Begaj. Ishte kreu i shtetit Vjosa Osmani që priti në Prishtinë homologun e saj në vizitën e parë zyrtare si qytetar i parë i Shqipërisë. Në radhën e takimeve të Bajram Begajt nuk mungojnë detyrimet me kryeparlamentarin Glau Konjufsa dhe kryeministrin Albin Kurti. Gati njoja e patentave të Shqipërisë në Mbretërinë e Arabisë Saudite. Ministria e Jashtme në Tiranë njoftoi mbylljen e procedurave të marrëveshjes për njoje reciproke. Marrëveshja hyn në fuqi 30 ditë pas përfundimit të procedurave. Ajo do të lehtësojë lëvizjen reciproke të qytetarëve, vizitorëve dhe turistëve të dy vendeve përmes përdorimit të patentave si dhe konvertimit të tyre. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.